Por për një motorist të vërtet, çdo rrugë e vështirë është një sfidë e cilat i pranon me guxim dhe pasion. Me shpejtësinë e një rufeje të zjarrt, Blerim Aliu nga Gjilani u shndërrua në pioner të aventurës dhe triumfit. Blerimi tha se ishte një djalë i vogël me ëndra të mëdha, i lindur me pasion për motorët që nuk e ndalin asgjë. Nga rrugët e ngushta të qytetit ku filloi, ai shpejt u bë një figurë e njohur në skenën e garave motorike. Me këtë sport mirë nas gati 15 vjet, ku më gjetë, si me thonë, dashnin këtë sport. Jo më adaptu me këtë sport edhe nina shumë komod, edhe kom pas shumë sukses. Çdo kthesë e tij në rrugën drejt suksesit është përpjekur me përkushtim dhe rezultate të shkëlqyera. Ambicioz, Blerimi nuk është vetëm një motorist i talentuar, por dhe një udhëheqës që frymëzon dhe nxit brezat e ardhshëm të entuziastëve të motorrave. Pasioni ka qenë këtë ndryshe njerë. Jem konë të shku të doja, edhe shumë interesant të konë, jem konë të shku me një biciklete, kom po një motor nullë dhe kom po pazar. Pi aty ka linë dashnia për motor, edhe jem konë shumë i rinë në atë mosh, mirë po të na duke pas senat matë mira, edhe kom arrit me bo motora matë të tesh. Edhe qështu. E man do është në gjitjen ose në gasin tonë dhe të parë, po bëse ka qenë Gjiljan, po ku saksisht, qëfare? Me gara, kështu. Kështu, për qep një? Në gasja parë ka qenë këtu pana, mendoj ka qenë nga Gjiljani në Zhegovc, ku më ka pëlqy shumë adrenalina e këtij sportit, tana ka vazhdu më tutje. Është merakli i motorit, e për të edhe ka investuar shumë që të siguroj të gjitha elementet e duhura. Përpara e kemi motorin, apo na një pak me strukturën e tij, pjesën e saj. Motori nuk do me thonë viti, nuk do me thonë diçka, a fjala për 10 vjet e funit motorit. Shka është interesant mi pas gomat, qëta i ka ndollë silikonat, amortizimi ekstra, mi pas mopa, mi pas vëllëtinatorin, mi pas me funksionu, gjithë shka du me funksionu motorit për me dalë në terene ose më mirë me sport ekstra. Ku është edhe i kushtushëm, çdo sen që prejkë do mon kushton. Sa ka Kosova terenet mjaftueshme, se ti thë që duhet shumë punë, duhet shumë ushtrime. Çka kushtrosh ti, ku stërvitesh në një farë forme? Edhe sa arrin për me fitu qatë kondicion për një garë? Kondicioni nuk bëhet për një dile, na zakonisht si dalmi me shok, diler, po ushtrojmë edhe jashta diler kështu, na për pista Kosa Dush, edhe na i vjetë tashti veç kanë zonë më na i bo parke nacionale sene malet, po edhe na i vjetë jem të eshty teren Kosa Dush, veç a dënë të më ushtru, teren Kosa Dush, do mund kushtet janë për më ushtru. Sipas tij, suksesi përveç punës vije dhe nga vetë para përgatitje që duhen bërë para një gare. E ushtrimet Blerimi thot se bëhen me muaj të tërë për një garë që zgjat 145 minuta. Në fillim rastisht kjo mirë me gara, si çdo sportist Kosovës, këtë rastisht pi hobit, pi pasionit, pi qefit jena marrë me gara, duke pa që kem sukses. Rastisht njerë ku mi në gara dhe kum kur sukses, me dy guma shpërthyme dhe pa ta zonë një vend dytë, pa të konë në pej. Pi atjeltja pa ta nista na gradualisht ka dalë mendimin e shokëve, edhe jena mirë me non-stop me gara, ka qenë afërsisht një 102 gara ku morë pjesë, po dajmë ku pas sukses. Blerim si garu si këti sporte, qysh me ndonë, ku që ndronë Kosova, të marë parasysh që është një sport jo shumë i rritë, është veç i njohën po është në zhvillim e sipër. Qysh është atë? Me krasu, ne jem dy kategori, krosin
edhe enduro crossin. Domthonë na vëzitim me enduro crossin, me cross jem larg hale shumë, me super cross. A me enduro nuk jem edhe as larg, po na vjen në hale punë. Po në dallimi me që të javë. Dallimi është s'po di me thonë tash jena konë shembull ngora evropian hale veç me 1 ose 2 jena konë ngora. Shembull për 1000 garuzve jena konë top 100, unë më konë 130. Apo kupton, do me thonë shumicën nuk jem edhe larg, jem afër, po për që të afër me në vyll shumë. Ngritjet e uljet ai ka parë vetë se një forcë, e një motivim që e ka shtyr atë përpara. Suksesi i tij është rezultati i punës së palodhur dhe një pasion të jashtëzakonshëm për motorët. Apo më tregon pak rreth suksesit më të madh që ke përjetuar në karrierën tënde me motor. Gati që 15 vite merresh. Po gorat kanë qenë shumë, tash nuk më kujtohen gjitha. Kanë erë gara tu luftu me motor, me rujt motorin, më qindru dhe në fund garas, ka pas edhe asil lloj gara, ka pas gara që domon me mujt me dal në kryet, ka pas lloj gara. Mirë po 3 vitet e funit pak jam dëshpëru me gara, tuk e po parasysh jeta me familjen, me asi, po tash që më këthy ben shumë gara. Sfidat vazhduan me konkurrencën e rritur dhe kushtet e vështira të garave ndërkombëtare, por vlerimi nuk u tremb. Vlerim, po i tregon këto ante mira, ndoshta sukseset, po çka ka qenë për ty sfidë, ndoshta që të ka shty, ose ndoshta ka pas raste me thonë që ka një herë adin është çka që lëos me sa këtu me lan, ndoshta ose me ndru diçka, çka ka qenë më sfiduese për ty? Për motorin nuk asnjëherë s'kum tentu me lan. Asnjëherë, do mund këtyre viteve që 15 vjet asnjëherë s'kom nejt në shtëpi pa motor. Përveç zhgënjimit është ndoshta financav, për krajev, tash t'ja ka nis ka pak mu njoft, se nuk jena konë hanez ministrije sen e të njoftëm, tash t'ja ka nis mu zhvillu sporti hale ma shumë, tash t'ka ardhë dhe një lloj motivi. Për ndryshe kur s'kom tentu me më zhgënjy nga sporti. A ju vetëm që arriti të përshtatej me nivelin e lartë të konkurencës, por edhe të shkëlqente. Ai na tregoi edhe për garën e fundit të tij në Iceberg. Para pak disa ditësh, ju veç keni triumfu në një garë në Iceberg, apo më tregon pak rreth eksperiencës atje, sa garus kanë, çush janë ndjenjë, çfarë emocione? Një garë u konë shumë e mirë, mu më ka pëlqy, përgatitje ka pas shumë, na tonën jena përgatit shumë, keni na munu me kallzu vetën shumë as miri, edhe ka pas sukses që në konë rreth 1300 dhe 1500 garus, ku konë me kvalifikime, do mund 2 ditë kena bo garë, ku me met në kvalifikim vetëm 500 garus. Në kvalifikime më konë 204 tje kom pas startin, do mund garën e kom përfundu 104 tje. Po për mu ka qenë një sukses i madh, një aventurë e madhe, edhe u dash një mund që unë për veti nuk e harroj kur, ku kum hub gati 5 kg në atë garë, edhe asujin s'ku mujt me pi qas shumë jëm lodh, po jëm koni knasht, apet mas një orë jëm këfill, edhe jëm konë shumë fresh. Ai nuk ndalet në pragun e suksesit, ai shkon për te ti, për të zbuluar kufi të reja dhe për të shkruar histori në shtigje të vështira, me rrëfime që frymëzojnë. Për qitë garën, tash jem përgatit, po gara është është 35 km, është pa ushtrime, është një me sheja, është dikun afërsisht një ore gara ka më mojt, kështu jam gati, jam gjenjet mirë, se tash jam i përgatit veç suksese. Po është e vetëm për 5 vite të ardhshme me motor, që she ke planifiku ndoshta krejt këtë pasion? Ndoshta për 5 vite të ardhshme, ndoshta e shumë me thmit e med të jushtru, ku veç edhe thmija e mbo gati për me dal në sport, e shto të jushtru thmit e me. Sot Blerim Aliu nuk është vetëm një kampion, por një inspirim për të gjithë ata që ndjekin ëndrat e tyre me vendosmëri dhe pasion.